Kryetari i Kuvendit, Zoti Ilir Meta, së bashku me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara, Zotin Aleksander Arvizu, kanë vizituar shkollën e mesme të përgjithshme Ramiza Ranitasi në Çorovot, ku së fundmi është bërë një investim prej 30 milion lek nga Fondacioni Besa në sistemin e ngrojeve ftojes. Mjaft i rëndësishëm ishte edhe bashkëbisedimi me nxënësit e kësaj shkolle, të cilëve kreu i Kuvendit Ilir Meta u kërkoi që në të ardhmen e tyre të shkojnë në skrapar dhe të zgjedhin ato profesione të cilat krijojnë mundësi punësimi. Zoti Meta i garantoi nxënësit se shumë shpejt infrastruktura lidhëse e skraparit me qytetet e tjera do të përmirësohet duke gjeneruar në këtë mënyrë dhe potenciale të reja zhvillimi. Se na duhet të rinjt që të rritën me besimin që do të jetojnë këtu, do të zhvillojnë këtë zonë dhe do të kenë shumë herë të për të ardhur ata dhe familjet e tyre të ardhmen këtu. Gjatë bashkëbisedimit me nxënësit, ambasadori i Shteteve të Bashkuara, Zoti Aleksander Arvizu, u shpreh se ajo çfarë ndodh në shkollë ka një impakt tepër të madh dhe në familje dhe në të gjithë qytetin. Ambasadori theksoi se nëse të rinjt janë të vendosur për të arritur suksesin, atëherë dhe vetë qyteti do të zhvillohet. Po sot, kreu i Kuvendit Meta dhe ambasadori amerikan Arvizu qëndruan në qytetin e Beratit, ku kanë parë nga afër ecurinë e investimit për pedonalen e qytetit.